në hotelin Mediterran të kënaqur me rezultatet arritura në 6.000 orëshin e parë, ku rezulton me 25% më shumë buajtje se vitin e kaluar. Si pas fjalëve të drejtorit të këti objekti, Selatin Gjeloshi, vetë pozicioni i hotelit është tepër joshës, i rrethuar me pisha, mikpritje tradicionale balkanase me një atmosferë të veçantë. Ka një mjedis tepër relaksues dhe elegant, me një kuzhinë të zgjedhur, ku gërshetohet tradita të ndërkombëtare. Restoranti ka një kapacitet prej 300 vendesh, me hapësirë të nevojshme për të ndjerë sa më komod. Hoteli posedon edhe pishin, bar, parking e sal konferencash. Mund të them se pak a shumë kem pas disa pengesër për kursat atmosferike, dhe të shirat kanë bëhat punën e vetë, por ne jem të kënaqëm krahasim me vitit e kalume, dhe thot kemi një fluks matë, dhe nëse flasim me një përqinje ashtu si dhonë dhe ekonomia, do të thotë jemi diku 20-25% për 6 mujtë e parë, të i viti jemi ma mirë se vitet e kaluar. Shtu që mendoj që bas situatet përgjësi që shulqinje me turizm, ne jemi mirë. Dhe qëfar pronë objekti juaj? Objekti Mediterani, që Mediterani do të thotë ka 130 apartmane, për ata që nuk e njohin mirë në Mediteranin, dhe të gjithë apartmanet janë të pajisura me mobileri dhe me pajiset përkazit, dhe me televizore, kondrishen, vajrese, gjithë dhe këto. Ka rëndësine madhe cilët kanë pamjen në det, në kalanë ulqinit. Përveç akomodimit, kem atë qka preferon mas shumë të rinia, kem pishinën, në i gjenje shumë mirë, shumë volishme, dhe kem një kuzhinë mrekullueshme. Do thotë një kuzhinë e cila duke testuar dhe musafir ditë ditës, do thotë gjithë të shprehen se bile kuzhina është një kuzhinë me ushqime edhe tradicionale, edhe ai ta thon pak edhe. Kështu që ulqini është i njoftun, kem kuzhinier shumë mirë me ushqime të ulqinake, ja, me kuzhinën e ulqinit. Përveç atyre, do thotë, shërbimi normalisht mundohim maksimalisht që jemë disponim për musafirit dhe kështu që edhe aty arrim suksese, sepse kemë bërë përzjedhin e disa punëtorëve më të mirë, me përvojt mirë dhe kështu që mendoj që jena për momentin, këta kanë ardhë dhe të rezultate që jemë ma mirë gjdo vit, do thotë shkom gradualisht të rritja dhe kjo vit 25% që do thotë janë të gjitha këta që ka i përmenme që në fond japin rezultatin. Po kush janë ato safir tuaj potencial? Keni arritur këtu që nga tregjet huaja të thithni, ndoshta mësafir të ri, të ndroni pak strukturën e mësafirve? Pa tjetër, na duke ju falenderu menagerit shqitjes, dhe të kem grupin ekipa cila meret me shqitje, dhe të ka përcjell të hanë dimrit, ka përcjell panajilet e ndryshme, në Evropë dhe jashtë saj, dhe të vazhdimisht jemi në kontakt me agjensione, kush janë musafirë tonë, dhe të në periudën para sezonet, shumë punojmë me agjensionet cilët në sjellin musafirë nga Korea e Jugut, është një numër mirë i larmishëm, nga Turqia, dhe të janë gjitha të grupët që bëhen tura balkanike, ashtu që që qurë, ne kemë pas rezultatet mira në këtë kohë me të, pi Poloniet, Rumuniet, dhe të të Bulgariet, etjere, etjere, dhe normalisht gjatë fluksit matë ma sezonit turistik, në Ulqinë, ashtu si dhe në çdo objekt tjetër, dominojnë musafirët e Kosovës. Disponon 130 dhoma, ndërsa çmimet nuk kanë lëvizur fare nga viti i kaluar. Dhoma me 2 shtrejtër në këte hotel momentalisht kushton 56 euro. Dhomat janë të pajisura me ajrë të kondicionuar, frigo bar, televizor me satelit, banj me dush dhe WC, balkone me pamje spektakulare nga deti dhe nga qyteti Ulqinit. Ne si hotel dhe thot edhe këtë vit nuk kemë bo rritje të çmimeve, menaj që nuk do t'ishte e mirë dhe jo vetëm nga si hotel për në përgjithësi mas në olim, se dy vitet e fundit për shkak të mujit gusht dhe thot kur ishë bo fluksi maj madhë, bëhet një pak një kesh përdorim që rritet veç për atë periudhë, por na do të mundohemi që musafirë tonë mas t'jenë shgënjim, se në kemë shumë musafirë të regu, vite me radhë nga vind njajtit dhe do të përpichemi që të rrim në nivelin e shmime viteve të kalume.
Keni sa një të kënaqur në vërtet me përgatitjet që ka bërë pushteti lokal për sezonin turistik? Në përgjithësi jemi, por gjithmonë mundet më shumë. Dihet se me ata thërbin, do thotë me që se Alo ishtë herët, ne na kanë prëntun takimet që i kemë bërë dhe me ujësielësin edhe me pastrimet e qytetit që do tjetë, do thotë për momentin jemi Alo në regullë. Normalisht, gjithmonë ka ata pengeset dhe mungeset, cilët janë matë vogla ose matë maja, por në gjithmonë testojmë situatën bas të ankesës të musafirëve. Dhe thotë për gjatë tyre ditve nuk kem pas disa ankesat më dhaja, përveç ata standardet. Gjdo vitit për problemet e parkingës, problemet e rrugës dhe të vindere në të hoteli jonë, ndoshtë të ndryqimi e këta. Do të rrëti infrastruktura? Infrastruktura, thëmë edhe kja ma vogla pak a shumë, se nëse plasim për infrastruktur pak matë madhe dihet se janë probleme, por janë disa që do të përpichemi dhe jemë vazhdimisht kontakt edhe me udhëheqësin lokal, do të drejt për drejt edhe kryetari që në afton për takime dhe për shqirtinët dhe me organet përkase që janë në këtë ami dhe prentoj që dhe ta mangësit matë vogla thëmë ose matë madhe që ti shmangit gjatë sezonit turistik. Gjeloshi shpreson në një sezon të sukseshme dhe atë më të sukseshme nga privatizimi këti objekti para 8 viteve. Këtë sezon me naj për hotel në përgjësi dhe tjetë një sezon i viteve të fundit ma i sukseshme. Mrena të në 8 vite që ishtë ba privatizimi i hotel, me naj që këtë vit dhe tjetë ma i sukseshme në bas kontakte dhe njeri ta, në bas kontakte ekipit shqitë si dojnë dhe ta që i kanë kontakte dhe në basë të rezervime është si të janë ba, me najtë që si mjetë dhe tjetë një pi vitën ma sukseshme të hotelit mediteran, pi frasin, pi kohës kur ishë privatizu. Atëherë, jurojmë dhe neve suksese. Ju falinderit edhe juve.